Ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Drafti asociacionit është në përputhje me kushtetutën dhe pa kompetencë ekzekutive, thot ambasadori Hovenier. Kosova e Serbia nuk do të përfitojnë fonde nga Komisioni Evropian nëse nuk ka përparim në dialog. Izraeli fillon pauzat e përditshme ushtarake 4 orësh në Gaza, thonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Moti nesër i vranë dhe me intervale me diell me temperatura deri 16 gradë Celsius. Përshëndetje, ky është edicioni mbrëmjes në RTK Radio, unë jam Muharrem Sarajolli, operator në transmetim Bahri Morina. Asociacioni Komuna me Shumicë Serbe duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, kështu tha ambasadori i Shteteve të Bashkuara Jeffrey Hovenier në një konferencë për media, Ardiana Ajzeri. Ambasadori i SBA-s në Kosovë Jeffrey Hovenier ka thënë se draft statuti i asociacionit që u prezentua nga Bashkimi Evropian dhe SBA-ja duhet të jetë në përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese dhe nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive. Let me remind you of the United States. Ky asociacion duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës dhe nuk duhet të kërkohet asnjë ndryshim kushtetues. Duhet të jetë në harmoni me vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive apo të jetë pjesë e zgjatur e qeverisë. Duhet të jetë në përputhje me qëndrimet tona të cilat i kemi paraqitur në janar i viti përmes këshilltarit të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet edhe përfaqësuesit ton special për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Hovenier tha gjithashtu se Bashkimi Evropian ka kërkuar zbatimin urgjent të marrëveshjes së arritur dhe se kryeministri Kurti e ka pranuar. They use language like BE përdori një gjuhë që kjo marrëveshje duhet të zbatohet urgjentisht sepse ata duan të shohin rezultate të shpejta dhe kjo është pjesë e bisedës tonë me qeverinë e Kosovës. Kryeministri tregoi gatishmërinë e tij për të nënshkruar këtë marrëveshje. E tërë kjo nuk është vetëm për asociacionin, por është pjesë e një strategjie më të gjerë në mënyrë që të arrijmë të zbatojmë të gjitha obligimet që dalin nga marrëveshjet e arritura mes Kosovës dhe Serbisë. Ambasadori SBA-s në Prishtinë Jeffrey Hovenier në konferencën për media theksoi se draft statuti që i është dhënë qeverisë së Kosovës beson se i plotëson të gjitha këto kritere. Ambasadori amerikan Jeff Hovenier ndërkohë ka shkuar te selia e AAK-s, ku është pritur nga kryetari Ramush Haradina, i cili ka konfirmuar qëndrimin e AAK-s në përkraje të planit franko-gjerman. Haradina ka shkruar në Facebook se ky plan duhet që Kosovës t'i mundësojë rrugën e njohjes nga Serbia, antarësimin në NATO dhe organizata tjera ndërkombëtare. E kreu i PSD-s Dardan Molliqa e thot se krerët e dy partive tjera opozitare, Memli Krasniqi e Lumir Abdigjiku janë bërë pjesë e lojës e kryeministrit Kurti për të mos treguar për mbajtjen e draftit asociacionit. Molliqa i ka shkruar në Facebook se Krasniqi Abdigjiku e din marrëveshjen, por i shërben Kurtit në menaxhimin e opinionit publik. Zyrtarët e Bashkimit Evropian theksojnë se as Kosova, as Serbia nuk do të përfitojnë nga fondet e Komisionit Evropian, përderisa nuk ka përparim në dialog. Bëhet fjalë për pakon e madhe financiare në shumën prej 6 miliard eurosh për periudhën 2024-2027. Hollësi nga Bruxelles, sjell Gjeraçina Tuhina. Nëse nuk ka përparim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve, as Kosova e as Serbia nuk do të mund të përfitojnë nga plani i rritjes të Komisionit Evropian, të cilin ky institucion e miratoi për shtetet e Ballkanit Perëndimor. Bëhet fjalë për pakon e madhe financiare në shumë nga 6 miliard euro për periudhën e viteve 2024-2027. Mirë po, për të përfituar nga këto mjete, të gjitha vendet e rajonit duhet të respektojnë, siç thuhet, mekanizmat efektiv demokratik, përfshirë këtu sistemin parlamentar shumë partijak, sundimin e ligjit, si dhe të drejtat e njeriut, përfshirë ato të minoriteteve. Përdalim nga shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor, Kosova e Serbia kanë edhe një kriter shtesë. Një parakusht tjetër do të jetë që Serbia dhe Kosova të angazhohen në mënyrë konstruktive në normalizimin e marrëdhënieve të tyre, me synim për të zbatuar plotësisht të gjitha detyrimet e tyre përkatëse që rrjedhin nga marrëveshja për rrugën drejt normalizimit dhe aneksi i zbatimit të saj, si dhe të gjitha marrëveshjet e dialogut të kaluar, si dhe të angazhohen në negociatat për marrëveshjen gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve, precizohet në dokumentin e planit të rritjes. Sipas pohimeve të zyrtarëve të këtushëm, asnjëri vend nuk do përfitojë nga fondet,
përderisa nuk ka përparim në dialog. Ndryshe në kuadrë të shumës nga 6 miliard euro sa janë ndarë si pas planit të rritjes, deri në 2 miliard euro planifikohet të shkojnë në formë të asistencës pakthim për shtetet e Balkanit perëndimor. 4 miliard tjera do të duaj të shkojnë në formë të kredive të favorshme dhe investimeve kapitale. Kancelar i Gjermanisë Olaf Scholz tha se tensionet e fundit në Kosovë kanë dëshmuar se sa e rëndësishme është prania e misionit paqëruajtës të NATO-s në Kosovë. Gjatë një konference për media në Berlin, së bashku me sekretarin e përgjithshëm të Aleancës Perëndimore Ushtarake, Scholz tha se shteti i mbështet misionin e KFOR-it. Me ftesë të presidentit të Francës Emmanuel Macron, kryeministri Albin Kurti po merr pjesë në forumin e paqes në Paris. Kurti sonte është bashkuar darkës me krerët e shteteve pjesëmarrëse në forum. Ndërkohë ai takoi në takime të veçanta përfaqësues të dy kompanive franceze të fushës energjisë së ripërtërishme, Voltalia dhe Total Energies. Kurti njoftoi ata me detajet e strategjisë energjisë me të cilën synohet të shtohen 1200 megawatt nga burimet e ripërtërishme. Kryeministri Kurti nesër do të marrë pjesë në panelin e diskutimit me temën krijimi paqes dhe ndërtimi një bote më të sigurt. E presidenti Javios Osmani ka udhëtuar për në Finland me ftesë të qeverisë finlandeze, ku krahas krerëve shtetëror të botës do të marrë pjesë në varrimin e ish presidentit të Finlandës dhe krye negociatorit për statusin e Kosovës, Martti Ahtisaari. Në delegacionin shtetëror të presidentes do të jetë edhe ish presidenti Fatmir Sejdiu. Komisioni Qeveritar për Personat të Zhdukur ka njoftuar se kanë rinisur gërmimet në lokacionin në fshatin Shtavala afër Sjenicës në Serbi. Kushtrim Gara, koordinatori komisionit, tha për Radio Kosovën se këto gërmime kanë rifiluar pas 2 vjet kërkesash nga ana institucionave të Kosovës. Merrem me Tahir Rukaj. Kushtrim Gara, koordinator në Komisionin Qeveritar për Personat e Zhdukur, ka njoftuar se kanë rinisur gërmimet pas shumë kërkesave nga institucionet e Kosovës drejtuar atyre të Serbisë. Ai tha për Radio Kosovën se gërmimet në këtë zonë kanë nisur në majin e 2021, por tash po vijojnë nën prezencën e Komisionit Qeveritar për Personat e Zhdukur dhe Institutit të Mjekësisë Ligjore. Nga kjo javë ka qenë nga data 8 nëntor pas martën, kundër disa paqartive që ekzistojnë kanë rifiluar lokacionin në Shtavat Nicës, pra në teritorin Serbisë. Pra nishëm këto gërmime, janë edhe kipet tona nga Komision Gjëritarë dhe Plikës Sot, Profesan Gjuku dhe Institutë Mjësit Gjëgjore. Lokacionin e Shtavadh është një nga lokacionet e shumta që Kosova i ka prezentuar si varrezat e mundshme masive në Serbi. Ndërkaq sa e preket kushteve klimatike, Gara tha se vështirësit janë të pranishme. Janë evident në ta që vështirësit e kushteve, për shumë në sezonin që le jemi, me gjitha ta që është lokacionin të teritorin Serbisë, se janë në është bërë praktin nga fola sërbe, që të adresojmë në kushtet tila pa përkashme, por që nësë një rëtonë dhe thotë që ne si Institucion Republikës Kosovës, si Komision Gjeritarë, në koordinatë të nëllëme, dhe shëshatës të milagë, familjet, me institucionet tjera kompetente, një shimë digjore, sektorën e së gjithë petimin e kime vjullës, nuk të thotë që nuk do të bërë maksimum në kuptim në angazhin të vazhdush shumë për tjeke të respektimin dreta familje për ditë pasën dhe mendovën dashur dhe tyre. Gara sqaroi se me qëllim të ruajtjes së procesit, komisioni për detaje tjera do të njoftojë publikun në momentin e parë që mund të ketë gjetje në atë lokacion. Në dhjetor të vitit 2022, Serbia kishte bllokuar gërmimin në Shtavall. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Me 86 vota pro Kuvendi i Kosovës miratoi deklaratën në mbështetje të rezolutës së Parlamentit Evropian mbi zhvillimet e fundit në dialogun Serbi-Kosovë përfshirë situatën në veri të Kosovës. E në mungesë të votave dështoi miratimi i rezolutës për mbështetjen urgjente financiare të policisë, pa përkrahjen e shumicës nuk kaloi as rezoluta tjetër opozitës për ngritjen e koeficientit të pagave. Pajtim Quni. Me 86 vota pro të opozitës dhe opozitës, Kuvendi i Kosovës miratoi deklaratën në mbështetje të rezolutës së Parlamentit Evropian mbi zhvillimet e fundit në dialogun Kosovë-Serbi përfshir situatën në komunat veriore të Kosovës. Nëpërmjet kësaj deklarate, mes tjera u kërkua të merret përpas aspirata e Kosovës për anëtarësinë në Bashkimin Evropian dhe NATO, ndërsa deputetët nuk miratuan propozim rezolutën për mbështetjen financiare urgjente të policisë së Kosovës, provotuan 25 deputet opozitar, ndërsa
29 deputet të vetëvendosjes abstenuan, nuk kaloi as propozim rezoluta për ngritjen e koeficientit të pagave. Para votimit për këtë rezolut, deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu kërkoi rritje të koeficientit të pagave në mbi 130 euro. Koeficienti në ligjin e pagave duhet të jetë minimum 132 euro që të jetë në harmoni me ligjin e pagës minimale. Për ndryshe s'ka kuptim me votu ligje të cilat janë paga në sektorin publik është në pagë minimale. Nga ana e tij, deputeti i LDK-s Abdullah Hoti tha se rritja e propozuar nga qeveria është në nivelin e vlerës së inflacionit. Inflacioni si vjet është rreth 5.6-5.7. Rritja propozuar është më pak se rritja mesatare e inflacionit, që në fakt vlera reale e pagave vitin e ardhshëm është më e vogël se sa si vjet. Me 61 vota për, ligjvënësit miratuan në lezim të dytë projekt ligjin për parqet industriale dhe teknologjike. Mes debatit pozit-opozit, u miratua edhe projekt ligji për promovimin e përdorimit të burimeve të riportrishme të energjisë. Ky projekt ligji është i një rëndësie të veçantë, tha ministrja e ekonomisë Artane Rizvanolli. Qëllimi është që të tërheqim sa më shumë investime dhe të zbarim caqet ambicioze që janë vënë në strategjinë e energjisë. Ky ligj do të sjellë përfitime për sektorin privat përmes koncepteve të reja të përfshirjes së konsumatorëve në sektorin e energjisë dhe përmes përcaktimit të procedurave të cilat do të bëhen në mënyrë konkurruese, transparente dhe të drejtë. Ndërkohë, deputetët miratuan rekomandimet lidhur me raportin e auditorit të përgjithshëm për raportin vjetor financiar të buxhetit të Kosovës për vitin 2022. E deputetët e opozitës në Kuvendin e Shqipërisë edhe sot kanë bllokuar foltorën e sallës seancave plenare duke pamundësuar zhvillimin normal të seancës. Ata kanë ndezur sërish flakadan në kuvend duke detyruar kryeparlamentaren Lindita Nikola për t'i kërkuar gardës të ndërhyjë për heqjen e tymuesve. Opozita po kërkon ngritjen e komisioneve vetimore për shirjen në komisionin e reformës zgjedhore dhe që majoranca të heqë dorën nga përfshirja në zhvillimet e brendshme të opozitës. Nuk janë as kariket as godina. Zoti Koreshi, në bazë të nenit 65 ju përjashtoi nga dita e sotme nga seanca. Lironi sallën. Dy granata hedhës të llojit M93 që konfiskuan pas sulmit armatosur në Banjsk të Zveçanit janë prodhimi i fabrikës së armëve Zastava në Kragujevac. Kështu thuhet në përgjigje dërguar Radios Evropa e Lirë nga ky prodhues i armëve në Serbi. Kjo është hera e parë që fabrika Zastava konfirmon informacionet e publikuara nga autoritetet në Kosovë se terroristët që sulmuan policinë e Kosovës kishin armë të prodhuara në Serbi. Lajme nga bota. Në gjatë një operacioni të kryer nga Izraeli në kampin e refugjatëve Gjeni në bregun e pushtuar perëndimor janë vrarë 13 palestinezë, thanë zyrtarët qendror palestinez. Ushtria izraelite tha se ka vrarë të paktën në 10 militant. Grupi palestinez Hamas tha se 9 prej të vrarëve në këtë operacion ishin luftëtarë të tij. Zëdhënës OKB Stefan Dujarić thot se çdo pushim i luftimeve midis Izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës për qëllime humanitare do të duhet të koordinohen me Kombet e Bashkuara për të qenë vërtet efektive. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se Izraeli do të fillojë të zbatojë çdo ditë pauza ushtarake 4 orëshe duke filluar nga nesër në zonat e Gazës Veriore. Parashikimi i motit. Si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, nesër në vendin tonë do të mbaj moti vrana dhe me intervale me diell. Temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 0 e 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës ndërmjet 13 e 16 gradë Celsius. Bëzuës të ndëruar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për të edicion lajme. Shqiu, faleminderit për vëmendjen.